Të dielën e 14 maj, qytetarët turk do t'i drejtohen kutive të votimit për të zgjedhur presidentin e ri të vendit për 5 vite të ardhshme. Kur në ndajnë edhe 5 ditë nga zgjedhjet presidenciale në Turqi, kryeministri Rama ka shprehur mbështetjen për presidentin aktual, Recep Tayyip Erdogan, i cili kandidon për një tjetër mandat. Në kohë kaq të vështirë, jo vetëm për Turqinë, por për krejt botën dhe sidomos Evropën, eksperjenca dhe karakteri i presidentit të Republikës së Turqisë, roli i tij për lehtësimin e barrës madhe të konfliktit në Ukrainë, mbi rrugët e furnizimit me grur të shumë vendeve të rrezikuara nga pesha e atij konflikti, apo pesha e gjykimit të tij në përballje me vatrat kërcënuese të terrorizmit, janë një aset tepër i çmuar për të mos u marrë parasysh nga të gjithë ata që dielën e ardhshme do të vendosin për drejtimin që do të marrë Turqia. Në videomesazh Rama e cilëson Erdogan, një mik të mirë të shqiptarëve në kohë të vështira. Turqia mbështeti qindra familje të prekura shqiptare me ndërtimin e shtëpive të reja apo mundësimi i vaksinave kundër virusit vdekjeprurës, kur të tjerët ishin shumë të zënë me hallin e tyre. Për deklaratën e kryeministrit Rama reagoi edhe kreu i Komisionit të Rithemelimit në Partinë Demokratike Sali Berisha, i cili bëri thirrje komunitetit shqiptar në Turqi të mos ndikohet nga fjala e Ramës, por të votojnë për liritë e tyre. Duke dënuar këtë ndërhyrje të pafalshme, të palejueshme, të një njeriu që nuk respekton asnjë ligj, asnjë normë kombëtare apo ndërkombëtare, i rikujtoi komunitetit shqiptar në Turqi se njeriu që u bëri thirrje se për këtë duhet të votoni është një armik i vërtet i lirive të qytetarëve shqiptar. Për Berishën, lidhjet mes Ramës dhe Erdogan janë në funksion të pushtetit të njëri tjetrit.